Këta e vrasin popullin çdo ditë më shumë. Nëse gjykata kushtetuese merr vendim që të mund përsëri të falen pedofilët dhe nëse ndodh që njëri prej tyre të del në liri para kohe, atëherë të gjithë do të jenë pjesëmarrës në këtë, paralajmërojnë nga Megjashi. Befason edhe fakti që gjykatësit kushtetues të cilët në të kaluarën ishin të lidhur me VMRO-DPMN janë për faljen e pedofilëve kur partia në pushtet dëshiron të paraqitet si luftëtare kundër dhunimit të fëmijëve. Është e palejueshme falja e pedofilëve, thon nga ambasada e parë për fëmijë Megjashi. Reagimi vjen pasi gjykata kushtetuese vendosi të debatoj për ndryshimet në ligjin për falje. Nëse gjykata e kthen vendimin e vjetër ligjor të vitit 2009, atëherë presidenti i shtetit përveç personave për mashtrime zgjedhore do të mund të falë edhe trafikant droge dhe pedofil. Nga Megjashi porositin gjykatën kushtetuese që të rishqyrtojë nismën, sepse nëse falet një pedofil, të gjithë kompetentët do të jenë pjesëmarrës. И после тежката наша борба за построго казнување. Pas luftës tonë të vështirë për dënimin më të ashpër të pedofilëve që në vitin 2014 ku vendi votoi me 30 e mundshme mjekësore të pedofilëve, tani jemi të hutuar dhe me pabesim ndjekim situatën. Konsiderojmë se nëse kjo ndodh praktikisht, atëherë është pjesëmarrje, sepse pedofilët në shumicën e rasteve përsërisin veprën dhe ekziston rreziku që fëmia i arshëm të jetë viktimë. Ndryshe, 5 gjykatësi që janë për kthimin e faljes së pedofilëve janë zgjedhur në kohën e qeverisjes së VMRO-DPMN në periudhën 2011-2013. Në mesin e tyre është edhe gjykatësi Jovan Josivovski, i cili është ish antar i KSZ-s nga radhët e VMRO-DPMN. Ndryshe, vitin e kaluar, pikërisht deputetët e VMRO-DPMN nuk pranuan nismën për ndryshimin në ligjin për falje që u ngrit nga aktivistja civile Meri Nikolova, me arsyetimin se do të rrezikohet siguria e qytetarëve. Ako pominеше ovaj zakon, тоа ќе значеше моментално. Po do kalon të ky ligj, kjo do të nënkuptonte lirimin momental të 27 personave të gjykuar për vrasje, prej të cilëve 10 ose 20% eventualisht do ta përsëritin veprën, 29 dhunues, 14 pedofil, persona që kanë pasur marrëdhënie me të mitur nën moshën 14 vjeçare, 6 persona të gjykuar për marrëdhënie ndaj personit të pafuqishëm, 391 trafikant droge do të dilnin në rrugë, prej të cilëve gjysma e tyre do ta përsëritnin veprën. Pedofilia konsiderohet si vepër më e rëndë penale. Për momentin në regjistrin për pedofil që është publikisht i kapshëm në internet me emra dhe fotografi, gjenden 200 persona të gjykuar për keq trajtim seksual të fëmijëve dhe pedofili. Sipas të dhënave nga numri i përgjithshëm i sulmeve seksuale në vend, rreth 2/3 janë sulme gjinore ndaj fëmijëve dhe të miturve.